Kryetari i Bashkisë Zoti Qazim Sedini nderoi me titullin Mirënjohja e Qytetit, Drejtorinë e Shërbimit të Mbrojtjes nga Zjarri dhe Shpëtimi me motivacionin për përkushtim të lartë në kryerjen e detyrës heroike si zjarrfikës dhe në shpëtimin e jetëve të njerëzve. Titulli erdhi një ditë pasi efektivet e këtij shërbimi menaxhuan me guxim dhe vetë sakrificë një situatë vështirë të rënies së zjarrit në një objekt 12 katësh të banuar. Duhet t'ju përgëzoj pamas për gatishmërinë që treguat dje. Për përpjekje që të rëgohet dhe për shpëtu jetë njerëzish, për një shërbim shumë silësor, duke u përgjigjë në ko, me trimëri, me jaftosi, duke na kriju mundësin që të mos kemi asje traumë, në atë zjarë të fuqishëm, të vëshirë, pak të nësa ko jam unë më të vëshirë nuk kam patë këtë reparti zjarë fikses, dhe akti ju e qëtë për atë për të admiruar. Në emër të Bashkisë Elbasan, unë jap titullin Mirënjohja e Qytetit dhe të rinë shërbimin mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimin Elbasan. Me motivacion, për përkushtim të lartë në kryerjen e detyrës heroike si zjarrfikës dhe në shpëtimin e jetës së njerëzve. Ky është një vlerësim që i bëhet stacionit tonë zjarrfikës, të gjithë bashkarisht ne kjo na vlen për të ardhmen, do të jemi gjithmonë më të gatshëm dhe më të shpejtë për çdo situatë që do të paraqitet. Efektivi nuk na mungon asë gjë me bazë materiale, me përgatitje kemi dhe kështu që punën e kemi në dorë të sigurt, për çdo problem jemi në gatishmëri. Për rreth 90 minuta efektivet e shërbimit zjarrfikës luftuan me flakët dhe tymin për shpëtuar jetët e njerëzve. Ishin ndjetra familjarë, sidomos fëmijë, të cilët mbetën të bllokuar në shtëpitë e tyre, të rrezikuar nga asfiksia. Por menaxhimi i shpejtë dhe profesional nga ana e shërbimit zjarrfikës bëri të mundur që kjo ngjarje të kaloj pas një pasojë njerëzore. Zoti Sedini uroi dhe falënderoi efektivet e shërbimit zjarrfikës për punën e shkëlqyer, ndërsa theksoi se një situatë e tillë e vështirë si ajo një ditë më parë nuk mbahej më të kishte ndodhur. Pajisja e shërbimit zjarrfikës me aparatura dhe makineri të reja dha rezultatin e pritur. Me anë të shkallëve të zjarrfikseve u shpëtuan njerëzit nga balkonet në katet më të larta.